Analiza e tetë organizatave jo qeveritare prezentuar sot si pas organizatorit prej qështje të lëpsore të cila dalin nga marveshja e përzhinos, në bastët të cilave duhet zbatuar reforma të cila do të garantonin zgjedje të lira dhe korekte. Urania Pirovska nga Komiteti Helsinkit në fjalimin e saj foli mbi punën e Komisionit Shtetror të Zgjedhjeve, i cili pësoi ndryshime kadrovike si rjedhoje marveshjes së përzhinos, i cili mbi vete ka barën e pastrimit të listës së zgjedhësve. Ajo tha se kryetari i KSZ-së më 17 janar 2016 ka deklaruar se metodologjia për pastrimin e listës kërkon 85 ditë dhe se lista e pastruar duhet të dorëzohet për shqyrtim publik më 5 mars. Pirovska tha se aktualisht nuk ka informacione nëse ka filluar azhurimi i listës së zgjedhësve, por edhe nëse ka filluar, kjo është bërë me 60 ditë vonesë. Viljana Bejkova nga organizata jo qeveritare InfoCentar foli për punën e medjave si një parakusht thelbësor për zgjedhjet e lira dhe demokratike. Bejkova tha se aktualisht negociatat e partive politike rreth reformave në media nuk kanë lëvizur nga pika zero, edhe pse ndërmjetësi Peter Van Hoyt më herët tha se partitë politike kishin propozuar amendamente për ndryshime në ligjin për mediat. Ajo tha se mungesa në parafrimin e qëndrimeve dëshmon se në periudhën që vijon është shumë e vështirë të arrijë ndryshime rrënjësore në sferën e medjave, të cilat do nënkuptojnë realizim të rekomandimeve nga raporti i Pribes dhe reformat të cilat si nevoj dalin nga marrëveshja e Përzhinos. Fani Karanfilovska Panova nga Fondacioni Shoqëror e Hapur tha se marr parasysh këto konstatime, në Republikën e Maqedonisë nuk janë krijuar kushte për mbajtjen e zgjedhjeve më 24 prill, sidomos nga fakti se parlamenti akoma nuk ka dhënë kontroll mbi drejtorinë për kundër zbulim, ndërsa presionet mbi prokurorinë speciale nuk janë dalur. Panova doli me konstatime në emër të OJQ-ve, në mesin e të cilave qëndron. Nevojitet kurnizëm mjaftueshme kohore për pastrim thelbësor të regjistrit të zgjedhësve. Nevojitet marrëveshje urgjente lidhur me rregulloren e cila prek punën e medjave në drejtim të informimit të drejtë. Nevojitet vënja mekanizmave të kontrollit mbi DKZ-n nga ana e gjykatave dhe parlamentit, ndërsa prokurori specialit i mundsohet pune papenguar, tha Mesiera Shpanova.